Bota është kaq e vogël sot dhe ajo që mund të përbëj rrezik për dikë tjetër, nesër mund të jetë rrezik real për ne. Në fakt, doktor Brataj, kur producenti e këtij programi Anisa Bravo më tha që do flisnim bashkë për këtë çështje, edhe un isha totalisht i panjohur për rreziqet që mund të na lidhin ne, por duke ju dëgjuar automatikisht e kuptoj këtë. Tani më, nisur nga ky trajnim apo demonstrim që u bë, sikur se thatë ju dhe e pam edhe nga pamjet ilustruese në sheshin Skënderbej, në përmjet minutave të këti programi, çfarë mund të përfitojmë ne për të mësuar bi dekontaminimin? Pra, çfarë duhet të jetë reagimi ynë për balë një situatet të tjilë? Po, to trajnime janë shumë të rëndësishme, sepse një gjë praktike që prek me dorë, që shef me sy, nga ana vizive të ngelet më shumë, si çdo person, jo më tepër si profesionist. Dhe ne kemi vënë në këto 2 vite, ne trajnerët e parë, si mund të thuash, unë për vetë ndime kam që nga 2001 që jap mësim për të gjitha këto gjëra dhe prapë çdo kurs, çdo ditë mësojnë gjë të re, sepse janë dinamike, të ndryshueshme gjatë gjithë kohës. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme, për shembull që theksohet, vjet theksi, është që në një ambient të kontaminuar, kur largohesh, vetëm heqja e rrobave e ul rrezikshmërinë e përhapjes së kontaminimit në 90%. Pra, një gjë kaq e thjeshtë që mund ta bëj kushdo, ul rrezikshmërinë në 90%. Pra, kushdo që ndodhet në një zonë të tillë, helmimi, incidenti, aksidenti, së pari të qëndroj aty ku është, sepse është burim kontaminimi për familjarët, për institucionet, për spitalet, dhe zinxhiri nuk mbaron asnjëherë. Kështu që është detyrë e sistemit të reagojë më njëherë dhe veç faktit që do të japi, do të vënë sigurisht do të japi ndihmën e parë, është edhe fakti që duhet të informojë njerëzit. Ne si shqiptarë duhet të mbushim mendjen që duhet të flasim, duhet të flasim, duhet të përsërisim gjërat që njerëzit ta kuptojnë, sepse jo të gjithë kemi të njëjtin qasje në kuptimin e gjërave ose jo të gjithë ne si qoftë si docent, qoftë si persona kemi aftësi për të transmetuar në mënyrë të thjeshtë atë që njeriu ta kuptojë, po ta kuptojë çdo lloj stresi e shoqërisë. Prandaj duhet gjetur gjuha e përbashkët. Dhe sigurisht në këto ajo që tash duhet të mësoj është ndodhi po, do të presësh forcat e reaguese. Sigurinë e bëjnë zjarfiksit. Kur ata na thonë që jemi gati, atëherë ndrym dhe ne dhe na i bëjnë ata evakuimin e personave nga zona e kuqe në zonën operative. Ata janë të veshur me veshje speciale, të cilat nuk lejojnë kontaminimin e tyre një herë në radhë parë. Dhe janë të mbrojtur. Në zonë operative edhe ne kemi, si që shkoni, uniformat tona që falë edhe këti projekti, i garantuam, se në një herë të vinë edhe, si tuash, për të qeshur se janë kundra gazë, me ndoni sa kundra gazë kemi pasur kundër lëndve e lëmuese, dhe si u zhdukën një të ndeja. Dhe një të një gjithësot, parimi është një, ndoshta janë pak më moderne, po janë kundra gazit me filtra special që nuk lejojnë hyrjet e agjentëve, qoftë kimik, biologjik apo të radioaktivitetit në rrugët e frymarrjes, në zonat e prekshme të trupit njeriu, siç është fytyra, lëkura, duart, ato që smburohen ndonjëherë, ato janë burimi i parë i kontaminimit. Kështu që të gjitha këto së bashku përbëjnë thelbin e edhe të përgjigjes që ne duhet të japim. Kështu që njerëzit informohen, shiko, jeni në një skenë të tillë. Forcat kanë ardhur. Gjëja më e mirë që të bëhet është do të ndiqet procesi i dekontaminimit, që fillon me zhveshjen e rrobave, kalimin në tëndën e dekontaminimit, që e ul 90% akoma të asaj 10% që kanë ngelur, dhe dekontaminimi brenda tëndës, larja, tharja dhe në dalje të tëndës me një uniform të pastër, mundësia e kontaminimit është 0.1%, ose ne quajmë rregulla e 10-s. 100 pjesëtim për 10 dhe 10 pjesëtim për 10, i vje nga 100 në 10 dhe në 0.1. Kështu që dhe për personat që janë të kontaminuar, që nuk kanë shenja dhe simptoma, vërtet që nuk rezikojnë jetën, por rezikojnë të tjerëve t'i kontaminojnë ata, kështu që edhe kur dalin nga skena, ose nga skena incidentit, dhe heqin rroba, dhe vëmë pa rroba, duhet të rinë diku dhe ne duhet t'i asistojmë. Pra ne si personel, ne si sistem, pra personin, qytetarin, e merë sistemi në dorëzim, dhe sistemi do t'ja përgjigje hapë mbas hapi. Edhe ato, vërtet që nuk kanë shenë simptome në momentin e parë, por nuk është e tënë
që kontaminuesi më tej nuk do të shfaqen simptoma. Sepse ato kanë veçoritë veta. Në qoftë se është një lëndë kimike, ajo ta jep në formë gazi ose në formë lëngu që të bjen lëkurë, ta jep gati minutë më njëhershme. Por në qoftë se është biologjik, nuk ta jep në më njëherë shenjat dhe simptomat. Se viruset, bakteret, funget, protozoarët, gjithë ato lloje që shkaktojnë infeksione, kanë nevojën e tyre që të zhvillohen, që të shkaktojnë dëmtime. Prandaj është e rëndësishme observimi hap mbas hapi. Dhe bashkëpunimi me qytetarët këtu duhet të jetë. Personeli duhet të jetë i përgatitur që hap mbas hapi të shoqërojë ata, pa i gënjur, duke i thënë realitetin, si të rrezikshmërisë, por fakti që sistemi është gjithë në tjapë i përgjigje, ju e patë dhe ju kujtohet gjatë pandemisë, sepse sigurisht kur zgjat më shumë bie besueshmëria dhe institucionet. Por në fazën e parë njerëzit ishin para televizionit duke dëgjuar çdo ekspert, çdo fjalë që të bëni krahasimin midis qoftë ekspertëve, qoftë mënyrës së transmetimit të ekspertëve të informacioneve, por qoftë edhe të si thua të optimizmit apo të depresionit që shkaktonin shumica prej nesh. Dhe gjithë qytetarët e kanë ndier të sa e rëndësishme është. Sepse kur profesionisti nuk t'jep asnjë zgjidhje, asnjë shpresë ose asnjë fi optimizmi, çfarë do të presi qytetari dhe qytetari niveleve të ndryshme të shoqërisë, jo vetëm. Kështu që prandaj është shumë i rëndësishëm trajnimi dhe ne kemi akoma me këtë projekt dy trajnime të tjera. Në këtë trajnim ishin përfshirë, si që ta, spitalet rajonale, spitalet dashjake, universitarit, i shëpëja dhe zyra mbrojtëse nga rrezatimi. U morëm nga një ose dy përfaqësues, sepse janë kurse ose trajnime me një numër të caktuar docent personel, të cilat duhet i ndjekësh nga afër, duhet gjithë se cilit i bëj praktikisht, se po nuk i bëri, e para me të bërë në shumë largë. Jo vetëm duhet ta bëj vetë, po duhet ta bëj të shikoj si bëhet. Ta bëj vetë dhe pasaj të tregoj dhe si bëhet. Vetë të ma shumë mësohet, vetë ma shumë gullet në mëndje, dhe ti ditën, natën, shibor, breshër, ditë weekendi apo ditë pune, e kene kokë protokollin se si veprohet për të siguruar në ratë par veten, skenën, pacientin, edhe popullsin, ose zonën, edhe gjitha më ratë. Sepse ka një gjë shumë të rëndësishme që delë dhe shumë erë dhe nga profesioni i mjekut. Një incident nuk dëmton vetëm shëndetin, dëmton ambientin, dëmton biznesin, dëmton ekonomin, i dëmton të gjitha, pra, ne duhet jemi profesionistë të tillë që t'i japim mundësinë edhe të rekuperimit. Sepse një biznes i shkatrohet, është një, jo vetëm një dëm ekonomik, por është një ngarkesë sociale për vetë shtetin dhe për vetë ne. Sepse në fund të fundit, do t'i mbështesi shteti, do t'i mbështesi taksa tona. Pra një qofë se nuk e vendojmë të puzzle 360 gradë, sigurisht nuk mund të kesh përgjigje. Dhe kjo është shumë e rëndësishme përfshirja e gjithë shërbimet të urgjencës. Kemi shumë vështirësi në bashkëpunime, sepse, si që dim, në çdo institucion po thuaj se i duket vetja i pavarur, i duket ministrim vete, që të flasësh, të gjesh gjune për bashkët, të gjesh mënyrat e reagimit, të gjesh vullnetin dhe dëshirën e mirë, nuk është aq e kollajshme. Zoti Brata, ishte kënaqësi që të kisha në program ditën e sot. Faleminderit.